Mirëmbrëma shikues të nderuar të ekranit të televizionit Boin, mirë se takohemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve. Lajmi i parë që dëshirojmë mbrëmjen e sotme ka të bëjë me një temë shumë aktuale në të gjithë globin, pra me koronavirusin e ri, ku njëkohësisht dua t'ju lajmëroj se këtu pranë meje kam doktor Anton Gjuravçaj. Anton, faleminderit që pranuat ftesën dhe mirë se erdhët. Faleminderit, përshëndetje për të shikuesit e televizionit Boin. Çfarë është koronavirusi? Çfarë dim ne për koronavirusin e ri? Po, për shkak të faktit se është virus i ri, do thotë nuk dim edhe shumë, mirë po ajo që dim është në bazë të koronaviruseve të tjerë të cilët ekzistojnë dhe të cilët qarkullojnë, do thotë prej viteve 1960 njoftohemi me grupin e koronaviruseve, koronaviruset qarkullojnë në mes kafshëve, një numër i madh, mirë po kemi edhe një numër i vogël i cili qarkullon mes njerëzve. Kryesisht janë virus të cilët kanë shkaktuar ftofje spakut 4 prej tyre, 4 lloje, ftofje të lehta, do thotë janë i takojnë grupit të koronaviruseve human, njerëzor, cilët transmisioni bëhet mes njerëzve, mirë po në kohën e fundit, në vitin 2002, kemi paraqitjen e SARS-it, një koronavirus i cili përpara nuk ka qenë si koronavirusi i cili transmetohet mes njerëzve, i cili kalon prej shtancëve të njerëzit, i cili ka qenë me një pasqyrë klinike jashtëzakonisht të rëndë dhe me një vdekshmëri të lartë. Atëherë kemi MERS-in në vitin 2012 dhe ky faktikisht është i treti i cili paraqitet në këtë kohë, i cili mund të hyjë në grupin e koronavirusëve të cilët shkaktojnë simptome të rënda. Pikërisht, kjo ishte pyetja ime e rrallës, se cilat janë ato simptome të këtij koronavirusi? Po, zakonisht sikur thash, koronaviruset përpara, do thotë human, zakonisht kanë kaluar me simptome klinike të një ftofjes lehtë. Dhe ato janë prezent, po thuaj, çdo vit. Sa i përket koronavirusit të ri, do thotë COVID-19, për shkak se quhet 19 për shkak se është paraqitur në fund të vitit 2019 në dhjetor, është karakteristikë se paraqitet me koll i cili është i thatë. Atëherë ajo që është tjetër karakteristikë e tij është temperatura, zjarmia, ethet apo si e përdorim ne, dhe karakteristika më e rëndë e cila do të jetë e cila është e tij në vërtet, është kur paraqitet me një vështirësi në frymarrje, do thotë me një frymarrje të ndërprerë. Kuptohet, përveç këtyre ka edhe simptome tjera, siç është lodhja, dhimbja e muskujve, do thotë është një simptomatologji pothuajse e përafërt, apo e njëjtë me sëmundje tjera respiratore, me formën e gripit sezonal, do thotë nuk ka një dallim jashtëzakonisht të madh ose të madh në përgjithësi themi, por prafërsisht është e njëjtë sikurse është simptomatologjia e sëmundjeve respiratore në sezonin dimnor. Si përhapet ky virus dhe cilat janë ato grup moshat më të rrezikuara? Po. Sa i përket përhapjes, do thotë shumë gjëra i flasim në bazë të asaj që dim pasi kanë kaluar mas e 2 muaj për kur është paraqitur dhe në bazë të gjurmëve të cilët i kanë bërë shkencëtarë dhe ekspert prej kësaj lëmi, i kanë bërë si kines, por edhe në pjesën tjetër të botës, dhe ajo për cilën është metoda, që mund të quajmë metoda dominante e përhapjes së virusit, është përhapja me anë të stërpiksave apo pikave gjatë kollitjes. Do thotë nuk mund të themi se përhapet me ajrën, kuptim të ashtu që kishim thënë se do të përhapet një hapësirë të madhe, kur e përhapet ajri atëherë është diçka jashtëzakonisht e rrezikshme. Mirë po përhapet do thotë nëse vjen deri te teshunit apo deri te kollitunit, pikat cilat lirohen në ajër, në atë rast zakonisht mund të vinë deri në kontakt me mukozat, do thotë gojen
dhe çka është më rëndësi, flasim për mukozat e hundës dhe të syve, dhe si rezultati saj edhe rekomandohet një distancë e cila duhet jetë diku prej 1 metrit. Thotë, sikur të ishte një përhapje e ajrit, atëherë do të ishim të rrezikuam në distanca shumë më të mëdha, çka është një anë pozitive. Përveç asaj, sa i përket kontakteve, do të thotë si rezultati i prekjes sipërfaqeve të kontaminuara, do të thotë ndotura me virus, po ashtu është një ndër mënyrat e përhapjes këtij virusit. Kuptohet, shumë gjëra janë në fazën fillestare, si çdo virus i ri duhet dimë edhe shumë më shumë për to, mirë po kjo është ajo kryesorja për të cilën mund të flasim tani për tani. Po ju më pyet edhe në këtë pyetjen cilat janë personat, grupet e rrezikuara. Do thotë po ashtu në bazë të studimeve të cilat janë bën kin, mund të themi se kryesisht personat e rrezikuar janë personat të cilët kanë sëmundje tjera, do thotë jo vetëm sëmundje akute, por të cilët kanë ndonjë sëmundje si ne i quajmë këto sëmundje tjera, do thotë persona që kanë një sëmundje kronike. Në këtë grup kryesisht të rrezikuar janë personat të cilët kanë sëmundje kardiovaskulare, atëherë personat të cilët kanë diabetin, personat të cilët kanë problem me hipertension, personat të cilët do të thotë kuptohet personat e moshuar për arsye se personat të cilat janë në një moshë më të lartë, më të thyer e përdorim ne, do të thotë ata persona kuptohet se kanë një numër më të madh të sëmundjeve, do thotë krejt ata persona të cilët kanë sëmundje kronike janë në mënyrë të rrezikuar edhe që kanë një moshë të caktuar. Për shembull, nëse flasim për vdekshmërinë prej COVID-19 ose koronavirusit të ri, në bazë prapë aty në studimeve të cilat janë bën kin dhe dallimi nuk është i madh pothuajse edhe në Evropë, megjithëse mbaret prej shtetit në shtet dhe janë disa mënyrë se si vjen deri tek këto rezultate, çka do të flasim në një emision detajisht kur të kemi në kuadër të emisionit Ora Medica, më detajisht për krejt këto, mirë po si edhe ashtu do të thotë prej 2 deri në 3 vdekshmëria, çka është shumë më e vogël për shembull se ka qenë e SARS-it dhe dallohet normalisht është më e lartë është se e gripit sezonal. Mirë po kjo është një mesatare, nëse shkojmë me moshat më të larta, kjo është shumë më e lartë. Do thotë shumë e rëndësishme është gjendja e këtyre personave, në përgjithësi personave të cilët nuk kanë ndonjë problem me imunitetin. Sikurse çdo sëmundje respiratore apo çdo sëmundje virale, imuniteti ka një rëndësi jashtëzakonisht të madhe. Dhe çka duhet ne të bëjmë për shembull pikërisht për këto grupe, çka është me rëndësi? Është me rëndësi që këta të marrin terapinë, do thotë në mënyrë të rregullt, ashtu që të zvoglojnë mundësinë për me u infektuar nëse normalisht e kemi në qarkullim, vjen në qarkullim po mendoj në rrethin tonë, për arsye se siç e dini deri sot nuk kemi asnjë rast. Dhe në fund duhet të di se cila është terapia apo si mund të shërohet kjo sëmundje? Para se të hi në terapi, të flasim për masat e parandalimit. Se si vjen deri si mund ta parandalojmë këtë. Do thotë krejt institucionet shëndetësore janë të informuar në përgjithësi se si duhet të veprohet në raste se vjen deri te paraqitja e virusit në Maltëzi. Na dim se parafërsisht po thuaj krejt shtetet në regioneve më të gjerë janë të prekura prej këtij virusit. Ne deri në këtë moment e kemi do thotë vetëm Malineziu e poshtë në shtetin e Kosovës, të cilët nuk janë të prekur prej virusit. Dhe çka është me rëndësi është ajo se si të reagojmë nëse vjen virusi. Do thotë unë këtu kam marrë diku ka ora 16 dhe deri në orën 16 nuk kemi pas asnjë rast në Maltëzi, çka është me rëndësi të dihet për arsye se zakonisht nëpërmes rrjeteve sociale gjithmonë kur kemi të bëjmë me sëmundje apo me gjëra tjera hapen dezinformime se jo këta, jo ato. Do thotë në fundit thashë themja
prandaj gjithmonë duhet njerëzit që tu referohen personave të cilët janë referent për një gjë të tillë. Do thotë në përgjithësi prej fillimit qarkullimit koronavirusit si në Kinë në Maltezi janë marrë bë analize 45 mostrave, çka është më rëndësishme se cila ka qenë negative. Thot flas deri në orën 16 kësaj dite. Në mbikëqyrje mjekësore janë para 392 persona dhe mund të flasim pak edhe çka do thotë mbikëqyrja mjekësore dhe do thotë është jashtëzakonisht e rëndësishme që koha e cila shfrytëzohet që nuk e kem ndonjë person të konfirmuar, gjithmonë shfrytëzohet që të përgatitemi sa më mirë. Do thotë ajo është karakteristikë për krejt shtetet tjera. Sa i përket mbikëqyrjes ose observimit mjekësor, kryesisht janë persona të cilët kanë rrugua prej vendeve të cilat janë pak a shumë të goditura. Dhe aty ne u caktohet një qëndrim në shtëpi prej 14 ditëve, ku ata i masin simptomet dhe i paraqesin institucioneve referente, siç është për shembull për Podgoricë, Tus e këto kryesisht Instituti i Shëndetit Publik të Malizzi, por edhe qendrave tjera epidemiologjike të cilat janë pranë shtëpive të shëndetit në komunat o në vende tjera. Ajo është një shumë e rëndësishme, do thotë këto është me rëndësi që njerëzit të jenë e të vetëdijshëm se duhet sillen sipas udhëzimeve të cilat janë marrë. Kuptohet në këtë drejtim kemi edhe hapa të cilat i ka bërë Ministria e Shëndetësisë, ku ndalohet vizita e shteteve të cilat më shumtit janë të prekura sot për sot prej koronavirusit, sikurse është Kina, Italia, Spanja, Korea e Jugut, po edhe Irani. Po ashtu ndalohet përkohësisht, do thotë, flasim, pasi këto mund të ndryshojmë varet prej gjendjes epidemiologjike, ndalohet përkohësisht edhe vizite aty në shteteve dhe mund të jetë lista e shteteve të cilat do të ketë ndalesa mund edhe të rritet. Përveç asaj, ajo çka është me rëndësi është se janë shtyr, do thotë prolongua aktivitete të ndryshme, sikurse janë vizita të jashtë, për shembull si janë tubime për edukime apo gjëra tjera të cilat ekskurzionet, çka po ashtu ka një rëndësi të madhe në atë që mos të importojmë virusin, dhe mos të kemi virusin mren. Siç e dini, aktivitetet sportive do thotë do zhvillohen ashtu që do zhvillohen pas spektator, do thotë pa një audiencë dhe masa përforcimi i pikave kufitare në kuptim të asaj se prej kaj njerëzit vinë dhe pasi parafërsisht tani kemi pothuajse çdo shtet në rajon mirë, po ma gjërat cilat janë godituna, dhe krejt këto bojmë që ne të zbulojmë në qoftë importohet virusi, dhe si që thaq, normalisht personat të cilët janë në tranzit, do thotë qytetarët këto ndalime janë për qytetarët e huaj, do thotë prej këtyre shteteve si thaq, si me shkua, si me arë prej Kinët në kuptim të krahinës Hubei, kur kemi të bajmë, do thotë Spanjë, Itali, Iran dhe Korenë e Jugut. Në varet, kjo mund të rritet lista e këtyre shteteve, në varet asaj se si do të jetë situata epidemiologjike. Mirë po, në përgjithësi është me rëndësi për personat të cilët gjenden po ashtu në tranzit, kësaj herë flasim për qytetarët e Malit të Zi, që ata me njëherë të vendosen në një izolim shtëpijak, ku do të paraqiten si pas rregullave, do të paraqiten qendrës epidemiologjike, rajonale, vendit ku jetojnë, apo institutit të shëndetësisë,
dhe Institutit Shëndetit Publik, dhe kështu në bazë të informatave të cilët do t'i marrin për epidemiologëve të shohin se si do të veprojnë. Kuptohet izolimi do thotë që të qëndrojnë në shtëpi dhe të bëjnë një monitorim të veti, do thotë vetë monitorim jo vetëm ata, por edhe atëherë edhe anëtarët e familjes. Do thotë flasim për këta të fundit të cilët do të janë në tranzit e vinë prej këtyne shteteve. Njëherë, ajo që është më rëndësi pyeteve se si vjen deri te shërimi. Do thotë në bazë të kur flasim për arsye se çdo sëmundje veçanërisht kur të kemi bëjmë për virus të cilët janë të panjohur ose dihet shumë pak për ta, njerëzit kanë një frikë dhe frika i bën njerëzit që gjithmonë veprojnë ashtu si nuk duhet. Në bazë të lëndave të cilat i kemi, do thotë vetëm 80% personave, në vërtet 80% të personave e kalojnë këtë sëmundje me një simptomatologji shumë të lehtë. Thotë me një simptomatologji të një gripi të lehtë. E kalojnë kështu në kom, pa kurfar problemit. Ata cilët mund të kenë simptome më të rënda, sikurse biseduam si është kavja mushnive, e cila hin simptomet më të rënda, pulmonia, ose insuficiencë e cila është shumë më e rëndë, do thotë me simptome të rënda mund të kemi përafërsisht 14%, kurse diku 4-5% janë persona të cilët kalojnë me simptome shumë të rënda. Anë simptomet shumë të rënda do të ishte insuficiencë e mushkrive. Sa i përket asaj ne duhet të cekim edhe këtë se është sigurisht shumë interesant për teleshikuesit tonë, është se ne nuk kemi, pikërisht në javën e fundit kemi edhe ramjen e sëmundjeve të cilat janë sëmundje akute respiratore dhe sëmundjeve të cilat janë të ngjashme me sëmundjen e influencës apo sëmundjen e gripit, çka është një gjë shumë e mirë. Tjetër është se faktikisht jem të afrit shumë sezonit të pranverës, aq sa dim na për sa u përket koronavirusve, do thotë prej këtyne grupeve që i përmenda në fillim që janë shumë më të lehta, edhim se zakonisht aktiviteti i tyre do pësohet me kohën e nxehtë, me ardhen e pranverës dhe kryesisht verës, do thotë pjesës dytë pranverës dhe kryesisht verës. Kështu që do thotë ajo është pozitive, dhe kështu që nuk ka vend për kurfar paniku, do thotë nëse i marrim krejt këto parametra, nëse i marrim për shembull se janë shumë pak në bazë të pikërisht këtij studimit që është bën Kin, janë shumë pak goditur me sëmundje fëmija e vegjël, për shembull prej moshës 0 deri 9 vjeçare, dhe se për shembull në një studim i cili ka qenë është bën me mbi 40.000 persona të cilët kanë qenë infektuar në atë moshë nuk kanë para të vdekjes, ose në moshën mbi 10 vjeçare, për shembull deri 20 ku ka qenë 0 prej se 2, do thotë jashtëzakonisht e ulët vdekshmëria. Mund të themi se nuk ka nevojë për kurfar panikut, se duhet vetëm të kujdesemi ashtu që ti kemi ato masat të cilat rekomandohen, ato janë, po i përsërisim pasi disa është mirë të i përsërisim, pasi është temë interesante, është mirë të i përsërisim, do thotë nëse kollitemi, teshim, është mirë që të vendosim gropën e bryllit dhe ashtu të ndalojmë shpërndarjen e piklave, do thotë në hapësirë, po ashtu është mirë të përdorim faculetat apo faculetat letret, të cilat përdoren dhe normalisht atëherë t'i marrim me njëherë t'i qesim në një sport ku i kemi mbeturinat. Mirë është që gjithmonë ajo shportat ketë kapakun. Ajo çka është tjetër me rëndësi, dhe çka organizata botërore e shëndetësisë referon, çka mendoj se është edhe pjesa më e rëndësishme e prevenimit, do thotë parandalimit të kësaj sëmundje është pastërtia, higjiena, do thotë në rënd të parë higjiena e duarve, që duart t'i lajmë, larja e duarve zakonisht duhet zgjasë diku 20 deri në 30 sekonda, me sapun dhe ujë, dhe normalisht
të përdoren solucione dezinfektimit kështu të rëndomta, sikur se është do thot alkoholi mbi 60%, do thot kryesisht ta marrim 75%, se ashtu është zakonisht përdoret në përdorim, dhe është shumë mirë, do thot, që edhe sipërfaqet të cilat janë të vogla t'i pastrojmë po ashtu me dezinficiencë tillë. Përveç asaj, normalisht rekomandohet, përveç asaj se persona duhet të cilët janë mbi kthyrje, të rrinë të shtëpia, do thotë mos derisa të kalojë ajo periudha e inkubacionit, a të sqaroj për teleshikuesit tonë se inkubacioni do thotë është periudha prej kontaktit e cila merret, periudha prej kontaktit me personin e infektuar deri te paraqitja e simptomeve. Në bazë të asaj që dim, pasi ende ne nuk i dim të gjitha gjërat, në bazë të asaj që dim, periudha e inkubacionit këtu sjellet prej 2 deri në 14 diteve, dhe zakonisht nëse paraqiten simptomet, një përqindje të madhe paraqiten prej ditës 4 deri në 7. Mirëpo është marrë si një periudhë inkubacionit maksimal, është marrë 14 për mos mi lënë kur gjën rasti. Do thotë ajo është në bazë të asaj që ne e dim. Po ashtu, çka është me rëndësi tjetër është që njerëzit pa nevojë mos shkojnë në tubime, zakonisht në tubime ku është një numër i njerëzve, një frekventim jashtëzakonisht i madh, në hapësira të mbyllura, do thot për arsye se krejt ato e mundsojnë që ma lehtë të hapet çfarëdo virusit respirator. Do thot nëse i shihni pak a shumë rekomandimet tona nuk dallohen kurrë prej rekomandimeve kur kemi të bëjmë me influencën sezonale. Thot janë disa gjëra të cilat asi. Sa i përket terapisë, sikurse edhe krejt sëmundjet virale, nuk kemi terapi, do thotë nuk kemi terapi, të gjithë ata të cilët mendojnë se janë vaksinua kundra gripit, e kanë bërë shumë mirë. Ajo vakcinë nuk u ndihmon kurrë për më mbrojt në rastin e këtij koronavirusit, edhe ilaçet, medikamentet antivirale të cilët i kemë për shembull kundra gripit nuk veprojnë te ky. Do thotë terapia është faktikisht simptomatike. Çka do thotë simptomatike? Do thotë që simptomet klinike t'i zbresim, ashtu t'i zvoglojmë, ashtu që me përdorimin e antipiretikëve, zbritjen e temperaturës, me analgjetikëve, ashtu që dhimbjet do të zvoglojnë, dhe normalisht në raste më të rënda kemi kur duhet mu hospitalizua, do thot kur vjen deri te insuficienca e mushrive. Ajo që është po ashtu me rëndësi është se personat të cilët janë mbi kthyrje, do thot përveç se paraqiten vazhdimisht në qendrën referuese epidemiologjike, në institut apo në shtëpinë e shëndetit, është mirë që ata nëse kanë një histori të udhëtimit jashtë, do thotë nëse dyshohet se mund të kanë qenë jashtë dhe mund të jetë kanë qenë në një fazë inkubimit ose kanë virusin në veti, nuk është mirë që të shkojnë drejt për drejt në shtëpinë e shëndetit, mirëpo por të thrasin me telefon, të bëjnë një telefonat dhe të bisedojnë me doktorin e vet ose me qendrën referente epidemiologjike ose institutin e shëndetit publik, dhe në bazë të krejt asaj atë të vendoset se si do të veprohet. Për arsye se nëse vjen deri te paraqitja e simptomeve të rënda, ajo që e përmenda pak më parë, kur kemi frymarrje të vështire e krejt këto, atëherë sigurisht se duhet shërim në spital. Kështu që mendoj se i kem përfshirë pak a shumë krejt ato gjëra të cilat janë ma interesante, kuptohet ajo që është e rëndësishme është ajo se nuk kemi rasti, do të dhe në këtë momentin të cilin e përmenda, dhe se shpresojmë, normalisht është shumë vështirë të paramendohet pasi krejt për rreth ka në raste, mirë po nuk ka nevojë për shqetësim, për njerëzit që të bëhen merak, thot pak a shumë kjo është ajo thelbi asaj çka dim na për këtë sëmundje deri tani,
Kurse në detale, pak ma shumë do të flasim në kuadër të emisionit Ora Medika, cilin do të bajmë po ashtu këtu në televizionin Boin. Doktor Anton, unë të falenderoj shumë për këto informacione që besoj se kanë qenë shumë të vlefshme për qytetarët e Majësisë. Faleminderit o juve.